Santo Lindão, me diz o baixo. Para Santo Lindão, zodmo kenhorti. Memo a ti que te chuchu. Frente e frivete com é moa ti que chan chum chum e mi ouça eba mas me eba fome eu te adachuri o manje lufto ger sad manje e lata na diete na Os monta vitoi, se meritoi, pra por mua lietanie. Osa eba matme, eba futme, io ti adashuri. Man.
dashurisë ne ta adhurojmë sot. Ka një rrugur muret më rësoj Dhe ku shikoj me sasaj që isha dhe unë jam tani Dhe me siguri Jo I vetëm më kur nuk do të jem Në përsjar Ta me je që ndron Dhe një tjetër në përura Ku unë po kaloj A ka nevoj të më kujtojnë Se si jam shiruar është një kryqë që mban gjithë para Ku dikush tjetër vdiq për mua është dhe një tjetër në përsja Sklavi më katit më nuk do të jem Dhe kur shikoj me sasaj që isha dhe unë jam tani Dhe me siguri Kësaj bote kur sot I për ure E di Si vetëm o kur nuk do të jem Ushte një tjetër në përsja Që ndron është dhe një tjetër në përrujra Ku po kaloj A ka nevoj të më kujtojnë Ose si jam shliruar është një kryqë I pa gjithë para Ku dikush tjetër vdish për mua është dhe një tjetër në përrujra Është një tjetër në përzjarr Është një tjetër në përzjarr Është një tjetër në përzjarr Në të shoh unë dritën Në erësirën Që për ule para ti Gjoj u shtimën e qelit Kur afrohen begari E ngeju tokën që të drive Kur të erte burgut hapën Jo asgjë nuk në dame Jo asgjë nuk në dame Se sa emri Jezus A I që ishte është Dhe do tjetë për gjithmon E ku shmendoj me sasa që isha Dhe unë jam tani Unë theme siguri Unë I vetëm a kur nuk do t'i jem Unë e di Se I vetëm jo kur nuk do Është dhe një tjetër në përzjarr Ta me je që ndron Është dhe një tjetër në përrujrat Ku po kaloj A ka nevoj të më kujtojnë Se si janë qliruar është një kryqë në bëgjit para Më dikush tjetër vdish për mua Sirën që vërrule para ti E të gjoj u shtimën e qelit Kur afrohen dhe kajit e një
apreciar hoje, nem te eterno apreciar. Gjithë mirë se keni ardhur, e duhet ju rrit e kësoj, Zoti është i mirë. Perëndia është i mirë, ka qenë i dashur me ne të gjithë dhe është i dashur. Në fakt, Biblia thot, Zoti është dashuri, apo jo? Për para se të vazhdoj, atë që kam zgjedhur të ndaj me ju sot, do doja që të ndaloja pak 2 minuta tek ngjarja që ka ndodhur në Shqipëri, të cilën mund ta dini të gjithë ose të gjithë e di. Së pari do thosha që megjithse kanë arritur në një përfundim të tillë, në një praktik që ju kushtoi jetën, unë do thosha, me gjithë dignitetin që duhet të kenë dhe duhet t'i respektojmë ato, qoftë viktimat, qoftë mbijetuarën, po them na vjen keq, si kishë, si komunitet ungjillor, na vjen keq për atë që ndodhi. Na vjen keq për to, nuk na vjen keq se ne mësuam, nuk ishin pjesë e kishës ungjillore, duhet ta theksoj këtë, nuk ishin pjesë e kishës ungjillore qysh prej 6-7 vitesh, praktika e tyre nuk është doktrinë e krishterë, nuk ka qenë kurrë dhe nuk do të jetë doktrinë e krishterë. Veprimi i tyre bie ndesh me dashurinë e Perëndisë dhe bie ndesh me dashurinë që fjala e Perëndisë predikon. Kështu që sigurisht që ne kemi besim se hetimi do nxjerrë çdo të vërtetë dhe gjithçka, kjo nuk diskutohet. Por do nxjerrë gjithashtu edhe arsyet pse kanë arritur deri këtu. Megjithatë, po ju them, nuk kanë qenë pjesë e kishës ungjillore dhe praktika e tyre nuk është pjesë e kishës ungjillore. Ka pasur mira dhe do të ketë mira ungjillore në Shqipëri, qysh me ardhin e ungjillorve në 1800 can, 1880 can në Shqipëri, nuk ka pas do një praktik të tillë në kishën ungjillore. Nuk ka dhe nuk do të ketë. Megjithatë, do të thosha këtë, duke u nisur nga që kanë qenë 6-7 vite përpara dhe pasaj janë larguar, dhe me sa dëgjojmë në për media tjere tjere, lexoni dhe interpretonin Biblën në mënyrën e tyre, ose në një vetë studim, vetë interpretim të Biblës. Biblia na thot tek 2 Timoteu 3:15 se kisha është shtylla e së vërtetës. Ajo që do t'ju thosha ju dhe atyre që na shohin përmes internetit, mos vet interpretoni Biblën. Është shtylla e së vërtetës kisha. Nëse do të largohesh prej kishës dhe do të fillosh të vet interpretosh Biblën, është e garantuar që do ta interpretosh gabim. Sepse ja është shtyllës të së vërtetës. To nuk kanë qenë, nuk janë dhe nuk do t'jenë praktikat kishës ungjillore dhe mos bëni gjëra të tilla. Kjo është këshilla e kishës ungjillore. Mos arrini deri në sakrifikime të tilla. Duhet tani që të kthehemi tek ajo që unë kam zgjedhur të flas sot. E sot unë kam zgjedhur të flas atësinë e Perëndisë dhe birësimin ton në shtëpi. Atësia e Perëndisë dhe birësimin se cilit prej nesh në shtëpinë e Perëndisë. Në Bibël Perëndia ka shfaqur veten e tij si atë. Në të gjithë Biblën ju e shikoni një gjë të tillë. Hera e parë që Perëndia deklaroi me fjalën e vet se është ka natyrë atërore e gjejm tek Eksodi 4:22-23. Ku thot dhe ti, thot Mojsiu, ti thuaj faraonit, kështu thot Zoti, Izraeli është biri im. Tregoj veten si atin e Izraelit.
i parlindurim, prandaj un them, lere birin tim të shkoj të më shërbej. Edhe pse në testamentin e vjetër, Perëndia thirret atë më rrallë se sa në testamentin e ri, kjo nuk do të thotë se nuk ishte i tillë. Nuk do të thotë se nuk e ka shfaqur veten të tillë, që nga fillimi i njerëzimit e ka shfaqur veten si atë. Thash që nga fillimi i krijimit e ka shfaqur veten e tij si atë. Pasi vetë krijimi dëshmon për mirësinë e Perëndisë. Bijem dakord te kjo? Dhe Jezusi na tha kështu për mirësinë e Atit tek Marku 10:18. Ai tha askush nuk është i mirë përveç se një të vetmi, Perëndisë. Dhe këtë idenë e mirësisë së Atit dhe të një Ati të mirë e përforcoi më shumë zbulesa që Jakobi na jep te letra e tij te kapitulli i parë, vargu 16 dhe 17. Mos u mashtroni vëllezërit e mi shumë të dashur. Çdo gjë mirë që na jepet dhe çdo dhuratë përsosur vjen nga lart dhe zbret nga Ati i dritave. Kështu Perëndia ka qenë një Ati mirë që nga fillimi i krijimit, që nga fillimi i njerëzimit. Megjithse jo në të gjitha kohërat njerëzit dhe njerëzimi donte ta konsideronte si të tillë, nuk e kanë konsideruar gjithnjë si të tillë, si një Atë, madje si një Atë të mirë. Madje, as Izraeli vet në ecjen e ti me Perëndin dhe në ecjen e historisë së ti, nuk e konsideronte gjithmon Atin e ti. Perëndia pra bëri besidhje të shumta me këtë popull, me gjitha të jo gjithmon ata e nderonin si Atin e vet. Tek Malakin e lexojmë te kapitulli 3, vargu 6, është vet Zoti që thot, nëse për ju jam At, ku është nderi im? I thot pikërisht këtij populli me të cilin bëri kaq shumë besnidhje. Me fjalë të tjera, Perëndia ka pasur natyrë atërore që nga fillimi, por jo të gjithë njerëzit donin ta njihnin si të tillë. Kjo na tregon se sa një larg njerëzit shkuan nga Perëndia për shkak të mëkatit të tyre, apo jo. Krishti erdhi në fakt që të na bëjë të njohur Atin. Kjo na thot Gjoni kapitulli 17 vargu 26. Është Jezusi që thot, o Atë, unë e kam bërë të njohur emrin tëndë dhe do t'a bëj atë të njohur akoma. A jërdit na bëj të njohur Atin, atësia e Perëndisë është një e vërtet thelbësore në Bibël, e cila e bën krishterimin të veçantë në raport me çdo besim apo me çdo fe tjetër. Nuk do të gjeni në asnjë besim apo në asnjë fe tjetër të mësohet ti thrasësh Perëndisë Ati im. Sepse në fakt, asnjë besim tjetër nuk e zbulon Perëndin si Atë përveç se krishterimit. E Biblia i referohet Perëndis si Atë mbi 250 herë. Ndërto a i quhet Ati i qiellor, tek Mateu 6:14, Ati i shenjt, tek Gjoni 17:11, Ati i drejt, tek Gjoni 17:25, Ati i ynë, tek Romakët 1:7, Perëndia Atë te 1 Selanuikësit 1:1, Ati i mëshirave te 2 Korintasve 1:3, Ati i lavdis tek Efesianët 1:17, Ati i shpirtrave tek Hebrejt 12:9, Ati i dritave thot Jakobi tek 1:17, e të tjera, sepse nga natyra e Perëndis, nga vet natyra e tij, Perëndia është një Atë. Është një Atë. Sigurisht që për botën është e vështirë që ti drejtohet Perëndis, Ati im që je në qiell, sepse bota nuk e njeh si të tillë, dhe që ti thërras Perëndis, Ati im që je në qiell, duhet së pari të rilindesh prej së lartish, na thot vet Jezusi tek Gjoni 3 nga vargu 1-21. Por për besimtarët që ti thërrasin Perëndis Atë, duhet të jetë diçka krejt normale. Krejt normale. Që ti t'i drejtohesh ati me Ati im duhet jetë krejt normale për ty. Vetë Zoti Jezusi drejtohet Perëndis si Atë mbi 170 herë në ungji. E Jezusi na mëson që edhe ne ta shohim dhe madje ta thrasim Perëndin si Atë. Madje në jetën tonë private e në jetën tonë publike, si bijë dhe bija të Perëndis, ne duhet të kuptojmë që ne mund të nderojmë atë.
Thash në jetën private dhe në jetën publike, ne mund dhe duhet ta nderojmë atë. Mateu na thot kështu Zoti Jezus tek Mateu 5:16. Ashtu le të shndrij drita juaj përpara njerëzve, që të shohin veprat tuaja të mira dhe të lavdërojnë Atin tuaj që është në qiej. Si bi dhe si bia, ne mund sjellim nder për Atin ton. Jezusi e zbuloi Perëndin si një At që shikon në fshehtësi, thot tek Mateu 6:4. Shpërblen në publik, thot përsëri tek Mateu 6:4 dhe 6:6. Ne e zbulon Perëndin si një At që fal, na thot te Mateu 6:14. Një At që jep gjëra të mira, na thot tek Mateu 7:11. Si një At që fal me gëzim, Luka 15:11-24. Si një At që na jep frymën e shenjtë pa mas, Gjoni 3:34. Si një At që i mban premtimet e veta dhe na mbush ne me fuqi, na thot Luka 24:49. Si një At që jep bukën e jetës, thot Gjoni 6:32-33. Një At që nderon shërbëtorët e tij, thot Gjoni 12:26. Një At që jep me bujari, na thot Gjoni 15:16. E Bibla na mëson se ai meriton adhurim. Si bi dhe bija të tij, ju duhet kuptoni se Ati ynë meriton adhurim. Është vetë Zoti Jezus e Gjoni 4:24 që thot, por vjen ora dhe madje ka ardhur që adhuruesit e vërtet të adhurojnë Atin në frymë dhe në të vërtet, sepse të tillë janë adhuruesit që kërkon Ati. A e dini ju që Atit mund t'i lutesh, kështu na mëson fjala e Zotit. Mateu 6:6, Jezus tha, por ti kur të lutesh, futu në dhomën tënde, mbyllë derën tënde dhe lutje Atit tënd në fshehtësi. Dhe Ati yt që shikon në fshehtësi do të të shpërblejë në publik. Edhe te Gjoni 16:23-24 thot, në të vërtet po ju them se çdo gjë që ti kërkoni Atit në emrin tim, ai do t'ju jap që gëzimi juaj të jetë i plot. Ati meriton nderim. Nëse un jam At për ju, ku është nderi im, thot ai. Vëllezër, motra, nëse ai është Ati juaj, nëse është Ati ynë, le ta nderojmë, le të jetojmë për ta nderuar atë. Ashtu si në testamentin e vjetër, Perëndia pagoi me një çmim për të bler popullin e tij Izraelin, siç na thot Ligji për të rirë 32:6. A nuk është ai Ati yt që të ka bler, e ka bler me një çmim, testamentin e vjetër bleu Izraelin, po kështu edhe në testamentin e ri ai na ka bler ne të gjithëve. Në të dy testamentet Perëndia na ka bler me një çmim dhe për shkak të këtij çmimi ne jemi bërë bi dhe bija të tijet. E lexojmë këtë te 1 Korintasit 6:19-29. Na bleu me çmimin e gjakut të Jezus Krishtit, apo jo? Me anë të rilindjes frymore, ne u birësuam në familjen e Perëndis. Kështu na thot Ungjilli i Gjonit 1:12, kapitulli 1, vargu 12, por të gjithë atyre që e pranuan Jezus Krishtin, ajo dha pushtet të bëhen bi të Perëndis. Atyre që besuan në emrin e tij. Atësia e Perëndis në testamentin e vjetër është një temë që preket pak, por nuk do të thotë se është e parëndësishme. Por në testamentin e ri, Zoti Jezus e zgjeroi dhe e solli tek ne më në fokus atësinë e Perëndis. E solli më në fokus. Në mënyrën më perfekte, Zoti ynë Jezus Krisht e zbulon natyrën natyrore të Perëndis. Tani, çfarë është më e rëndësishme midis një Ati dhe bijive të ti? Keni menduar në njerë për këtë? Mendoni për pak momente. Dhe a nuk është valë mardhenia, miqësia, afrimiteti që kryohet midis tyre dyve? Kjo është më rëndësishme midis një Ati dhe bijive të ti. Çfarë kuptimi do të kishte atësia e Perëndis nëse nuk do të kishte bi dhe bia që ta ndjenin atë si Atin e tyre? Çfarë kuptimi do të kishte e gjithë familja e Perëndis pa afrimitetin midis bijve dhe Atit? Ashtu si në çdo familje toksore, edhe ajo qellore, nuk ka kuptim pa marrëdhënien e ngrohtë të afërt midis Atit dhe bijve dhe bijave të tij. Imaginoni për një moment një At toksor i cili vjen në shtëpi dhe bijt edhe bijat i kërcejnë në prerë, dikush e përqafon, dikush e puth, duket gjë e bukur apo jo? Por
Pa u gëzuar shumë, atëherë fëmijët fillojnë dikush t'i kërkojë para për një nevojë të caktuar, dikush tjetër një telefon të ri, dikush tjetër rroba se këto që kam më janë mërzitur, e dikush tjetër një gjë tjetër. Dhe kur ky at ka mundësinë dhe ua jep atëherë për këta bijë dhe bija ky është një at i mirë, por kur nuk ka mundësinë t'ua jap, atëherë ky është një at i keq. A nuk e kanë ndërtuar vallë marrëdhënien e tyre këta fëmijë mbi atë që ati mund të japi dhe jo mbi atë që ati është në të vërtetë? A nuk e kanë ndërtuar marrëdhënien e tyre këta fëmijë mbi bazë interesi dhe jo mbi bazë marrëdhënie dashurie midis tyre dhe atit tyre? Dhe është e njëjta gjë me ty dhe me mua dhe me atin ton qellor. Nëse ajo mbi të cilën e do ngrem marrëdhënien tonë me atin tonë qellor do të jetë interesi, atëherë kjo marrëdhënie është e destinuar që të dështoj. Nëse marrëdhënia jonë që ngrihet me të nuk është mbi atë që ai është në të vërtetë, por në atë që ai mund të na japi, atëherë ky afrimitet është i destinuar që të dështoj, sepse është ngritur mbi interes. Por ai është ati ynë qellor. Jezusi në fakt zbulon supremacinë e Perëndisë. Kur ai mëson dishepujt që t'i drejtohen atij, Ati im që je në qiell, tek Mateu 6:9. Në kohët e sotme respekti për prindrit ka ndryshuar kuptimin e vet. Por në kohët më të vjetra respekti për prindrit kishte një kuptim tjetër. Fëmijët pranonin supremacinë në thonjza, do them, të prindërve të tyre me shumë respekt. Ma dhjem baj mend, njerëzit e mi, gjëgjalarët e tjere, tjerë ngrieshin në këmbë, lironin vendin kur babaj tyre hyndë në dhomë. E kur babaj fliste fëmijët, me shumë respekt e pranonin fjallën e ti si fjalla e fundit. Me shumë vlerësim për prindrit, fëmijët mund të diskutonin, mund të flisin, mund të bashkëbisedonin, mund të toshin mendimet e tyre për një temë të caktuar, për një çështje të caktuar, por kur nuk debatonin apo ti poshtronin prindrit e tyre, as në publik, as në privat. Vlerësimi për prindrit ishte maksimal. Këtë në fakt po na mëson Zoti ynë Jezus kur na mëson që ti thërrasim Perëndis, Ati im që je në qiell. Po na mëson ta vlerësojmë, po na mëson t'ia dëgjojmë fjalën, po na mëson ta nderojmë, sepse është më i madhi në shtëpi. E gjithë kjo quhet respekt. Dhe ju duhet dini se respekti nuk lind bashkë me ne. Ne e kultivojmë atë dal nga dal. Ne e kultivojmë atë nga dita në ditë. Nëse nuk mësojmë që të nderojmë prindrit tan toksor, nuk kemi për të mësuar që të nderojmë atin ton qiellor. Tjetra që Jezus Krishti zbulon për atin është se ai është i mirë. O një amen të mirë, Perëndis. E dini se çdo të thotë ai është i mirë? Është i mirë. Vetë meditoni mi këtë. Tek Mateu 7:9-11, ai thotë kështu: A ka midis jush ndonjë që kur i kërkon i biri buk, ai jep gur, ose i kërkon peshk, ai jep një gjarpër? Në qoftë se ju, që jeni të qinj, dini t'ju jepni dhuratat mira bijve tuaj, aq më tepër Ati juaj që është në qiej do t'ju jap gjërat të mira atyre që ja kërkojnë. Ai zbulon këtu mirësinë e Atit që është në qiell. Unë nuk e di se cili mund të jetë për ju shembulli më i mirë i një ati toksor. Ndoshta figura e një ati që punon shumë për bijtë e tij. Ose ndoshta një ati që është gati të rri vetë pa ngrënë, vetëm të hanë fëmijët dhe ata të hanë së pari dhe nëse nuk del, unë nuk dua fare të ham, vetëm mjafton. Ndoshta kjo është figura e një ati të përsosur për ju, ose një ati të mirë. Ose dikush që një atë që nuk blend për vete së pari, por blend për fëmijët e vetë. E këtë ne e quajmë të mirë, apo nuk e quajmë kështu, unë e quaj të mirë për vete. Është një atë i mirë, them. Por Jezus Krishti na tha se edhe më i miri atë mes nesh, nuk është veç se i keq për para mirësisë së Perëndisë. Mirësia e Perëndisë është supreme, e pa krahasueshme me mirësinë njerëzore. Edhe Pali shkruan në çdo letër, thuajse në çdo letër të tij, ai shkruan për atin qellor.
sepse është suprem, është më i madhi në shtëpi, dhe jo vetëm kaq, por është më i miri. Dhe mirësia e tij, thot Bibla, zgjat për jetë. Mirësia e tij është e pakrahasueshme me ndonjë mirësi njerëzore. Prandaj do ju thosha, kini miqësi me Atin qiellor. Afrojuni Atij me konfidencë në mirësinë e tij dhe jo atë që ju meritoni. Imagjinoni ti afrohesh Atij në bazë asaj që ti meriton. Imagjinoni një atë toksor që shikon foshnjën e vet, që po flet gjumë atje te krevati i vogël i veti. Një foshnjë që akoma nuk ecën, akoma nuk flet, akoma nuk punon, akoma nuk ka ndonjë merit për ta dashur. Por Ati i vet ndërsa e shikon që fle, ose prindrit e vet do themi ndërsa e shikojnë që flen, nuk ngopen duke e parë, duke e dashur e duke u gëzuar mbi të. Tani ne jemi prindër, sa herë kemi parë foshnjë fëmijët tonë kur kanë qenë foshnjë, edhe ne kemi parë jemi kënaqur mbi ta. Nuk flasin, nuk punojnë, nuk bëjnë ndonjë, janë thjesht vendosin aty dhe flenë gjumë, kuptoni? Një ditë, dy ditë, pesë ditë, një muajsh. Nuk kanë bërë ndonjë gjë që të meritojnë dashurinë tonë. E pra, fëmijët duhen prej prindërit, prej prindërve të tyre, jo për shkak të mirave që ju kanë bërë prindërve, ose për shkak të mirave që ata vetë kanë bërë, por për shkak se janë fëmijë në shtëpi. Është fëmija e shtëpisë. Prindi ka një dashuri pa kushte ndaj fëmijëve të vet, apo s'është kështu? E pra është e njëjta gjë me Atin ton që është në qiell. Në mirësinë e tij na don ne të gjithëve, jo për atë që ne kemi bërë, bëjmë apo mund të bëjmë, por për atë që ne jemi. E dijeni mirë, ne jemi bi dhe bija të Perëndisë. O, një amen Perëndisë. Ne jemi bi dhe bija të Perëndisë. Jezus i zbulon gjithashtu natyrën e Atit si një Atë që falë. Tek shëmbulltyra e djalit lang prishës, tek Luka kapitulli 15, vargu 11-31. Këtu shohim që Ati jep bujarisht, Ati gëzon në kthimin ton, feston për ne të gjithë. Fal, e na fal edhe kur ne bëhemi xheloz për tjerët, siç u bë djali i madh. I trajton bijtë e vet mirë. Natyra e tij është e përsosur, është e përkryer, është e përsosur në dashuri, është e përsosur në mirësi, është e përsosur në gëzim. Po flasim për Atin ton qiellor. Amen. Për Atin ton qiellor. Tani do doja të flisnim për birësimin ton. Ideja e birësimit shkon në mënyrë të pandarë me adoptimin. Adoptimi nuk është një term i padëgjuar për ne. Që do të thotë se dikush është i birësuar sikur të ishte i lindur në familje, megjithse nuk është i lindur aty. Kur birësohet, birësohet me të gjitha të drejtat dhe trashëgimit që i takon një birit lindur në familje. Ai që ka lindur në familje nuk ka nevojë të birësohet, të adoptohet, apo jo, është e kuptueshme. Ai që nuk ka lindur në familje, ai ka nevojë të birësohet, ai ka nevojë të adoptohet. Perëndia nuk na shpëtoi për të na bërë shërbëtor, të ti na shpëtoi për të na bërë bi dhe bija. Për të na birësuar në familjen e ti, sepse kështu na thot Romakët 8:16-17, dëgjoni se çfarë na thot. Vetë fryma i dëshmon, frymëson se jemi bijtë Perëndisë. Na thiri që të jemi bijtë të ti. Dhe nëse jemi bijtë, jemi edhe trashëgimtar të Perëndisë dhe bashkë trashëgimtar të Krishtit. Vetëm shikoni me kujdes. Ata prindër që kanë birësuar dikën në familjen e tyre. E do të vini re se të birësuarit i jetojnë në familje sikur të ishin të lindur në familje, me të gjitha të drejtat, me të gjithë kujdesin, me të gjithë trashëgimin, nuk ka asnjë dallim midis një të birësuari e një që ka lindur në familje. E njëjta është me ty dhe me mua. Të njëjtën gjë ka bërë Perëndia me ne. Biblia thot na rilindi prej frymës së tij dhe na birësoi me të njëjtat të drejta në familje, sikur të ishim lindur natyrshëm në familjen e tij. Dëgjoni se çfarë na thot Efesianët 1:5, duke na parasaktuar që të birësohemi në veten e tij me anë të Jezus Krishtit sipas pëlqimit vullnetit të vet. Halleluja. Oh.
Të gjithë ne jemi të lindur në familjen e ti, të birësuar në familjen e ti. Dhe kemi të drejta. Ai na ka dhënë të drejta dhe trashëgimi. Ajo që duhet kuptojmë dhe mbi të cilën duhet të rrënjosim se cili prej nesh besimin e vet është se mbi këto të drejta që Ati na ka dhënë, mbi këtë trashëgimi që Ati na ka dhënë, ne të gjithë gjejmë identitetin ton tek Perëndia. Ai na bëri bi dhe bija. Vizitorët nuk kanë të drejta në familje, nuk kanë trashëgimi në familje. Biri dhe bija ka të drejtë. Ti je birë dhe në unë jam birë dhe bi. Ne jemi bi të Perëndis. Dëgjoni se çfarë na thot 1 Gjoni 2:1-2. Shikoni se çdo dashuri të madhe na dha Ati, që të quhemi bi të Perëndis. Prandaj bota nuk na njeh, sepse nuk e ka njohur atë. Shumë të dashur. Tani jemi bi të Perëndis, por ende nuk është shfaqur se çdo të jemi, por dim se kur të shfaqet ai, ne do të jemi të ngjashëm me të. Vëlla, motër, unë nuk e di se sa e beson ti, se jemi të njëjta të drejta në familjen e Perëndis, siç Krishti vetë është. Por Bibla thot do ta shikosh kur shfaqet ai se ti je ngjashëm me të. I ngjashëm në bi, i ngjashëm në trashëgimi, i ngjashëm në të drejta, prandaj po them, jemi bi të Perëndis. Trajtojeni veten si të tillë. Jemi të rilindur në familjen e ti, kemi të njëjta të drejta që Krishti ka, kemi të njëjtën hyrje të lirë për para Atit, kemi të njëjtën të drejtë të rrasim Perëndis, Ati im që je në qiell, kemi të njëjtën të drejtë të dëgjohemi prej ti dhe të marim përgjigjet e lutjeve tona prej ti. Unë nuk kam parë ndonjë të birësuar që të jetojë në familje me bitë dhe të marrë leje, po themi, për të ngranë. Ose leje se do marrë një frut në frigorifer. Nuk kam parë ndonjë të birësuar që të bëjnë gjë tillë ose të marrë leje se do shtrihem në krevatin tim. Nuk kam parë ndonjë. Sepse të gjithë ata që janë të birësuar kanë të drejtën njësoj si bitë. Të hanë e të pinë në familje, të marrin frutet, hanë të hapin frigoriferin dhe të shkojnë në shtrat kur të duan. Sepse janë sikur të ishin të lindur në familje me të njëjta të drejta, njësoj si bijtë. Prandaj unë po them me një birësi të tillë, të mos ju vi zor të kërkojmë, ti kërkojmë Perëndis dhe të mos ju vi zor që të pushonin prezencën e ti, vëllezër, motra. Ai na bërin e bitë ti. Mos ju vi zor. Mos të vi. Mos të keni penges. Të gëzoni në premtimet e ti dhe në trashëgimin që ai na ka dhënë. Me birësimin ai na ka dhënë njëkohësisht edhe disa përfitime. Për shembull, ne jemi krijesë e re dhe çdo gjë e vjetër ka shkuar. Kjo është sepse jemi bitë ti. Është tek 2 Korintasit 2:17-18. U bëm drejtësia e Perëndis. 2 Korintas 5:21 e thot këtë. E kemi mundur botën për shkak se jemi bi të tij, na thot 1 Gjoni 5:4. Dëgjoni çfarë na thot Gjoni 5:18, na thot i ligu nuk na prek dot. Lexoni, sepse jemi bi të tij, thot, i ligu nuk na prek dot. Mund t'i thrasim Perëndis Ati ynë, na thot Mateu 6:9. Kemi për brenda nesh burimin e ujit të gjallë, na thot Jezusi tek Gjoni 7:38. Mund t'i lutemi Atit, na thot Gjoni 14:14. Kemi frymën për udhëheqës, na thot Romakët 8:14. Jemi bërë pjesëtar të natyrës hyjnore, na thot 2 Pjetri 1:14. 1:4, më falni. E vetëm sepse jemi bi dhe bija të tij. Tani në kuptimin e përgjithshëm ne mund të themi janë të gjithë janë bi dhe bijet Perëndis në kuptimin e krijimit. Por në shtëpinë e ti, bi dhe bija janë vetëm ata që rilinden aty, ne. Ata që rilinden nga fryma, thot Jezusi, dhe Gjoni 3:1-21. Ata që vendosin besimin në Krishtin, na thot Galatasit 3:26. Ata që kanë dëshminë e frymës së birësis, na thot Romakët 8:14-16. Ata që sillen si bijë të dritës, na thot Efesianët 5:8.
E ne mund temi të gjithë janë bijë perëndis. Okej, në kontekstin e krijimit, dakord jam. Por kur vjen puna e birësisë së vërtet, janë vetëm ata që unë, që Bibla thotë, të cilat unë i përmenda këtu lart. Atësia e perëndis dhe birësimi një besimtari janë temat më të prekura sot në kishë. Sepse këto tema shkojnë dhe rrënjosin identitetin dhe pozitën tonë si besimtar. Ti je birë dhe ti je bijë e Perëndisë. Nga këto varet e gjithë lirshmëria që ne kemi në Perëndinë. Nga kjo varet e gjithë lirshmëria që gjen tek Perëndia, unë jam fëmijë i ti. Ai është ati im. Galatasit 4:6-7 na thotë duke qenë se jeni bi, Perëndia dërgoi frymën e birit të tij në zemrat tuaja që të rret Abba At. Abba përkthehet At. Prandaj ti nuk je më shërbëtor, por je bir. E në qoftë se je bir, je edhe trashëgimtar i Perëndis me anë të Krishtit Jezus. Halleluja. Vetë besimtari mund të jetë një bir ose një bi në shtëpinë e Perëndis, mund të ketë frymën e birësis, frymën e birit, mund të thras Abba o At dhe mund të jetë trashëgimtar i Perëndis, a e kuptoni këtë? Bota nuk mund ta ketë një gjë të tillë sepse as nuk e sheh, as nuk e njeh frymën që na bën ne bi dhe bija të Perëndis. Kështu na thot vetë Zoti Jezus tek Gjoni 14:17, frymën e së vërtetës sot ai, që bota nuk mund ta marr sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh. Por ju e njihni, sepse qëndron në ju dhe do të jetë në ju. Afrimiteti atë bir na sillet në një nivel tjetër më të thellë në testamentin e ri përmes Jezus Krishtit. Perëndia e sheh veten si atin ton dhe i sheh të gjithë ata që besojnë në Jezus Krishtin si bit dhe bijat e tij. Në qoftë se ti je një nga ata që beson në Jezusin, një amen Perëndis. 2 Korintasit 6:18 fjala e Perëndis na thot kështu: dhe do të jem si një at për ju. Dhe ju do të jeni për mua si bijt dhe bijat, thot Zoti plot fuqishëm. Ashtu siç pranojmë atësinë e Perëndis, ashtu duhet edhe të pranojmë nga qortimi i tij. Tani erdhi në një pjesë delikate, sepse deri tani është shumë mirë dhe unë ndjem shumë mirë, ai është ati ynë, prodhon për ne, na mban, na birësoj. Po nëse pranojmë atësimin, vëlezër, motra, letë pranojmë dhe qortimin, ndreqjen, disiplinën. Sepse kur ai bën një gjë të tillë, do të nxjerr prej nesh më të mirën dhe ta vënë në dobi të mbretërisë, ta vënë në dobi të familjes, shoqërisë, të kishës. Hebrej 12:5-6 na thotë: "Dhe keni harruar këshillën që ju drejtohet juve, por si bijve, nëse dhe ti je një bir dhe një bi, një amen." Është këshillë që na drejtohet ne, bijve. Dhe pasaj e vazhdon, biri im, mos e përçmo qortimin e Perëndis, dhe mos e humb zemrën kur ai të qorton, sepse Perëndia ndreq atë që do dhe fshikullon, ose në një përkthim tjetër është disiplinon çdo birë që i pëlqen. Nëse gëzohemi se kemi Perëndin për atë, duhet edhe të gëzohemi që ai na ndreq. Fundi i ndreqjes është në dobin ton. Dhe ndreqja e Perëndis, mbajeni mend, vjen vetëm përmes fjalës së tij. Nëse s'është e lidhur me fjalën, e inspiruar nga fjala, e dal nga fjala, e ardhur nga fjala, nuk është qortimi i tij. Fjala e tij është Bibla. Megjithëse në momente të ndryshme të gjithë do doni të thrisnin Perëndis ati ynë dhe duan të thrasin atij ati i tyre në momente ndoshta të vështira etj. Bibla sqaron se Perëndia demonstron veten e tij si At vetëm mbi ata që janë të rilindur në familjen e tij dhe që janë birësuar në familjen e tij me anë të Jezus Krishtit. Po, Ungjilli i Gjonit 1:12-13 na thot, por të gjithë atyre që e pranuan, ju dha pushtet të quhen bijë të Perëndis. Vetëm atyre që e pranuan Krishtin Jezus, ju dha drejtën të quhen bijë të Perëndis. Atyre që besojnë në emrin e tij, të cilët nuk janë lindur nga gjaku, as nga vullneti i mishit, as nga vullneti i burrit, por janë lindur nga Perëndia. Kjo nuk do të thotë se Perëndia nuk i do të mirën,
ose nuk dëshiron të mirën për ata që nuk janë të rilindur familjen e tij, nuk janë të rilindur nga fryma e tij. Nuk do të thotë këtë. Sepse në fakt Bibla thot Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e tij të vetëm lindur. Do të thotë që Perëndia i do të mirën dhe këtyre. Por thot se afrimitetin e ngusht atë bi mund ta kenë vetëm ata që janë rilindur në shtëpinë e Perëndisë. Megjithse shumë njerëz në momente thash të caktuara do të donin të rrisnin atij ati im, vetëm ne që jemi rilindur në Krishtin Jezus kemi mundësinë të kemi afrimitet me të. Megjithse shumë vende, shumë njerëz në vende dhe kultura të ndryshme kanë një imazh të gabuar për atin, nuk e di sepse ndoshta etrit e tyre kanë qenë të dhunshëm ose etrit e tyre kanë qenë të alkoolizuar ose etrit e tyre kanë lënë nënat e tyre ka shkuar me gra të tjera etj. Fjala e Perëndisë dhe vet kisha ka gjithmonë çfarë të thot për figurën atërore të Perëndisë. Ne kemi gjithmonë çfarë të themi, çfarë të mësojmë lidhur me figurën atërore të Perëndisë. Besimtari si i birësuar në shtëpinë e Perëndisë ka provuar atësinë e tij. Ka provuar çdo të thot ai është ati yt dhe mund ta tregoj lirshëm. Mund ta tregosh lirshëm. Ti mund të flasësh lirshëm për afrimitetin tënd të ngushtë midis teje dhe atij. Mesazhi i Ungjillit është më shumë se sa mesazhi një shpëtimi prej mëkateve. Duhet kuptoni këtë. Sepse mesazhi i Ungjillit është mesazhi se përmes Jezus Krishtit ne u birësuam në familjen e Atit ton që është në qiell. Dhe kemi hyrje të lirë tek ai dhe kemi afrimitet të thellë me të. Mesazhi thash i Ungjillit është më tepër se sa një mesazh faljeje. Është mesazhi i birësimit ton dhe i hyrjes ton të lirë tek ai, i marrëdhënies ton të thellë me të. Dhe shpëtimi që Ungjilli predikon nuk do të kishte kuptim pa marrëdhënien e ngushtë at bi. Prandaj do ta mbyll me këtë. Bi dhe bija të Perëndisë. Zhvilloni me atin tuaj qellor një marrëdhënie të ngushtë, miqësie dhe afrimiteti, pasi ai e ka bërë të mundur një gjë të tillë. Bi dhe bija të Perëndisë. Zhvilloni me atin tuaj qellor një marrëdhënie të ngushtë, miqësie dhe afrimiteti, pasi ai e ka bërë të mundur një gjë të tillë për ty dhe për mua. Prandaj kur ti jetosh ditët e tua, drejtoj ju dhe ati ati im që jenë qiel. Foli dhe ati ati im që jenë qiel. Letë mos jemi si ata bije, apo si ato bije që shkojnë tek ati i tyre vetëm kur ka nevoj për diçka. Sepse çdo marrëdhënie e ngritur mbi interes, është e destinuar të dështoj. Është e destinuar të dështoj. Dhe çdo marrëdhënie që ngrihet mbi dashurinë dhe mbi atë që ati është në të vërtetë, është destinuar të qëndroj për jetë. Amen. Ati ku jemi do doja që ti drejtohesh i matit tonë. Ati im që jeni qiell, vi për para teje. Ta adhuroj dhe të nderoj, të dua, të bekoj. Për ul vetëm për para teje o atë. E me për ulësi të them falemderit që më birësove në Krishtin Jezus. Falemderit që më dhe të drejtën të quen biri ytë. E më rilindë sërish në familje. Më li më bëre që të jem fëmijë yti. Faleminderit që më ke dhënë lirinë që të kem afrimitet me ty dhe jo vetëm kaq por të hyj përpara teje dhe o atë. Vërtet unë sot të lutem me sinqeritet. Nuk dua që marrëdhënia ime me ty dhe afrimiteti im me ty të ndërtohet me interes, por të ndërtohet mbi atë që ti je në të vërtetë, Ati im që je në qiell. Të nderoj, të dua dhe të adhuroj. Mësom se si të të respektoj ty si më të madhin në familje, si më të mirin. Të nderoj, Zot, të dua, të besoj. Faleminderit o Atë që më ke quajtur birë të tëndin. Më ka dhënë një trashëgimi të tëndin. Trashëgimia më e madhe që kam është jeta e përjetshme me Perëndinë. Faleminderit o Atë.
Në emrin e çmuar të Jezus Krishtit falenderoj. Them amen. Lavdi qoftë Perëndis.